Hetimi i thelluar profesional dëshmon katër ciprisht atë që Partia Demokratike dhe kryetari i saj Zoti Lulzim Basha kanë denoncuar që më 2016-ën. Kontrata e partneritetit publik-privat në këtë koncesion parashikon sterilizim të personalizuar të pajisjeve kirurgjikale një përdorimshe. Dhe për një set kirurgjikal, koncesionari në Shqipëri paguhet plot 190 euro krahasuar me 0.8 euro në Gjermani dhe 3 euro në Turqi. I inkurajon këto institucione të shkojnë deri në fund hetimit deri tek burimi i kësaj skeme korruptive e rrënuese për interesin publik, tek Edi Rama kryeministër, tek Ilir Beqa ish ministër i shëndetësisë dhe Olgerta Manestreliu ministre aktuale e shëndetësisë. Partia Demokratike jo vetëm e ka denoncuar, por e ka kallëzuar penalisht në SPAK koncesionin korruptiv të sterilizimit, sikundër edhe abuzimin historik me vjedhjen e fondeve publike në shëndetësi përmes check-up.